NATO do të hyjë në luftë drejt për drejt me Rusinë nëse do të lejojë Ukrainën të sulmojë territorin rus me raketat me rreze të gjatë të siguruara nga Perëndimi. Nuk mund të ishte më jashtë për reagimi i presidentit rus Vladimir Putin, pas sinjaleve se SBA dhe Britania e Madhe do të heqin shpejt kufizimin për armatimet që japin Kievit. Në një prej paralajmërimeve më të forta deri më tani, shefi i Kremlinit tha se një hap i tillë do të ndryshonte natyrën dhe qëllimin e konfliktit. Nuk ka të bëj me lejimin e regjimit të Kievit të sulmojë Rusinë me këto arma, po jo. Ka të bëj me vendimin nëse vendet e NATO-s janë të përfshira drejt për drejt në konflikt, apo jo. Nëse ky vendim merret, do të nënkuptoj asgjë më pak se pjesëmarrjen direkte të SBA dhe vendeve europiane në luftë. Do ndryshonte thelbin dhe natyrën e konfliktit. Do të nënkuptonte se vendet e NATO-s, SBA dhe ato europiane, do të luftonin Rusinë. Putin shtoi mëtej se mbi bazën e kërcënimeve të reja që do të krijoheshin, Rusia do të detyrohej të ndërmerrte masat e përshtatshme. Deklarata e Putin erdhi në prag të takimit mes presidentit amerikan Joe Biden dhe kryeministrit britanik Keir Starmer. Në fokus të bisedimeve pritet të jetë edhe çështja e dhënies së dritës jeshile për Kievin, sa i përket raketave me rreze të gjatë, por duket se paralajmërimi i Putinit nuk e ka stepur britanikun Starmer. Është Rusia që e nisi këtë luftë, është ajo që po vepron në mënyrë të palishme dhe është ajo që mund të jap fund konfliktit më njëherë, deklaroi kryeministri. Retorika mes Rusisë dhe Perëndimit është përshkallëzuar ndjeshëm gjatë kohëve të fundit. Një ditë më parë, një këshilltar i lartë i Kremlinit kërkoi që Rusia të rishikojë doktrinën bërthamore në rrethanat që mund të përdorë këtë armë kundër vendeve që mbështesin agresionin e NATO-s në Ukrainë.